të Je tregu një përgjegjësi dhe prap i ke mbet i njëjti, ke mbet i njëjti. Jam i kënaqur me veten teme. Me rrugëtimin tem Big Brother unë jam shumë i kënaqur. I njëjti person. Dhe jam i bindur shumica shqiptarëve do të votojnë mu vetëm për inat. I njëjti person. Vetëm për inat i njëjti person. Vetëm për inat. I njëjti, i njëjti. Qyre, u lodhe, u lodhe. Qysh po rreni qetë? Ja, ko nuk lodhe, ko nuk lodhe. Full energji, full energji. Se ty të ka lodh. Full energji, o Rozi, o Rozi, full energji, full energji. Vendimi jot i gabum. Jam i paq si loti. Jam i paq si loti. Një orë u munu me fol. Si loti, mos u merr me familjen tënde, mos u merr me familjen tënde, mos u merr me familjen tënde. Vazhdo, mos u merr me gjëra personale të mia. Jepi fort, mos u merr ti me gjëra personale të mia. Leje ti familjen tënde, o Rozi. Leje familjen tënde. Nigjoje këshillën e nanës tane, jepi fort, edhe çoje deri në fund. Po ta përmend më valla, se ka ardhë nana jote këtu. Nana jote e kishe yll drite. Nanën tane e kishe yll drite. Edhe do Zoti e çon deri në fund amanetin e saj, e kuptove? Po ta përmend se ka ardhë këtu. E kishe alamet femne, nanën tane, edhe m'u ba qefi që doli me fytyrë Yll dritet edhe dha një forcë madhe. Çoje deri në fund tash. Hajde çoje deri në fund. Ti je një flisir, kjo është më marrë familjen tonë dhe qaq. O ti o unë, a ke thënë kështu? Hajde pra, çoje deri në fund. Çoje deri në fund. Çfarë zhvillimi ke pas këtu mbrana? Çfarë zhvillimi ke pas? Sa po I njëjti person je. I njëjti person je. Zhvillimi jem është i lidhur me ty. Kaq. Edhe gjithë që nuk ka lidhje fare. Edhe gjithë kemi me i njëjti person.